bazuar në videolojen më të famshme Sonic. Tashmë rikthehet në një mini serial që tregojnë aventurat e Sonicut dhe miqve të tij për të ndaluar planet më të liga të keqbërësit Eggman. Por, në aventurat që ata do të bëjnë, a do të munden të ndalojnë planet e këqija të Eggmanit? Me datë 3 maj 2021 fillon seriali Sonic Mania, vetëm në kanalin zyrtar të Alptones. Na ndiqni.